Me Kosovën apresin biseda të vështira, presidenti Vučić të riqet një hap pas. Dialogu Kosovë-Serbi është një nga çështjet më të diskutuara të rajonit. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić në një reagim të fundit të tij shprehur se dialogu me Kosovën është një prej atyre detyrave më të rëndësishme që ka në të ardhmen. Sipas kreut të shtetit serb, bisedimet me palën kosovare janë shumë të vështira derisa shton se politika e jashtme e Serbisë zhvillohet në drejtim të ruajtjes së paqes dhe përparimit ekonomik. Unë mendoj se detyra jonë më e rëndësishme në periudhën e ardhshme është dialogu i vështirë me Kosovën. Unë asnjëherë nuk i kam ikur përgjegjësisë, ka thënë Vučić.